Am cupton, si e tha, si e tha me bla, am cupton. Am cupton? Apo më cupton? Sa vjet shkolle ke ti vllajim? Sa vjet shkolle ke bo? Halal të abov zotin për komunikimin dhe për sjellin që ke për zotin. Ndryshe nga këta tjera që kanë 40 vjet. Djela... Kam zili, them. Djela ke fol, djela ke fol shumë bukur plaku, sigurisht. Do të thonë atë prime kanë qenë, mund të qenë 4-5 veta që do të thonë janë të më vetë se intelektualë dhe artistat më dhaj. Edhe vetëm kanë bërë gjikos. Ti halal të abov zotin, më aq aq shkollë që ke, ke fol si zotni edhe nga dita e parë deri sot. Kam pas shef me dëgju. Edhe halal të abov zotin. Faleminderit shumë. Që këtu ka njerëz që din akoma pa, pa. Din akoma historinë e Kosovës. Ke folur aq aq burrë ke folur. Ka njerëz akoma që din historinë e Kosovës. Edhe prindit e tua atje ku janë, janë krenar për dy çuna që kanë dhe me shpirt. Vetëm për atë që ishte dhe vllai jot dhe ti. Bravo ju qof. Allah ta bëj zotin. Të kam zili. Për ata që kanë fol për jo për atë mbrëm, po për gjithë nga ditë e parë deri sot. Po për ata mbrëm që kanë fol për se do të thon fjalë më të mençur akoma akoma si kam gjuktu mrena. Nga qyteti im kemi komandant që ka edhe nuk i ka... unë di, nuk i din ai. Nuk i din ai tjetri që ka bërë 25 vjeç. Unë kam lejt me komandant edhe ka kallxut për luftë, a kupton? Nuk din ai. Edhe mdhimet se gjaku i diu derr. Ai di se në tjera, ai di se në tjera. Di ato që ka qef ai vet. E din ai çka. Po ka gjet njerëz mirë që nuk duan ta prekën aty ku është e dhimbshme për atë, pa ai prek tjerët, nuk ka problem. Amo ne jo, nuk shkem nivelin e tij. Sa ti thua tjetrin, hë, s'ka pas bukë, shku në emigracion për 10 herë, hë, merri të bukë, hë, ha të bukë. Hë, turpi zotit që është ashtë ta. Drenush. E intelektual, i 25 vjetë shkollë. Ti më bëm bukën, unë të bëj kafën. Të familjeri të dashur. Intelektuale, të më thëmë. Jo, jo, ajo, ajo, dhe e pon edhe për muzën e nga, po të vetëm... Do bëjmë për të tre, për të tre, unë ti drenusha, kapin zefi. Ja, turp ti vija ti. Ja, tregoj pak Drenushë se sa do mendojmë Drenushë. Me pasërti, ato që ka folë ti djali, është hera parë që kam dëgjuar fjalë të mençura, e kam dëgjuar vetëm nga burimi. Nga burimi. Është më i vogël si këta? Më i vogël nga gjithë, 21 vjeç. Dhe ka folë në mënyrë të shkëlqyer. Këta që kanë marrë nga 25 vjeç shkollë, çfarë shkyë? Çfarë po çaj ti pse shkë? Ai sti më fol. Plagos kam dëgjuar fjalë më të bukura. Më të mençura. 21 vjeç. Ta them me shpirt.